Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme. Gazeta Panorama çelët me titullin Fondi 7 milion dollar, 1.147 pronarët që kompensohen, lista e Aluiznit. Qeveria vendos kompensimin e 1.147 pronarve, emra zyrtar që marrin 7 milion dollar në të gjithë vendin, dokumentet që duhen. Holanda voton kundër Shqipërisë. Xhafaj merr mbështetjen e Gjermanisë për hapjen e negociatave. Opozita bllokon parlamentin. Basha, negociatat do hapen me kushte. Rama ofron pazar për 600.000 sirian. Dosja Hajdari drejt rihapjes. Izet Axhia u paguan 1 milion euro për të më eliminuar. Gjykata në favor të ish bodyguardit. Avokati, provat janë zhdukur. Kreu gjykatës kushtetuese, Vetingu si të kapërcesh varrin për Segjalli, Dedja, zgjidhje për Ngërçin. Procesi, Vetingu në polici, emrat e 38 kandidatëve për komisionin. Durrës, djalja sulmoi me thik, fleti jati 75 vjeç, pse e fal, më shpëtoi nusja. Dëshmia, rrëfimi vizazhit, si e varën Avzinelën në litar. Një opinion nga Lavdrim Lita mban titullin 4 arsye pse duhet i presim refugjatët në Shqipëri. Një opinion nga Mentor Nazarko titullohet Kur sirianët ishim ne. Nga Genci Fuga, dilema për teatrin, aktorët të negociojnë për ligjin. Nga Alfred Cako, si të veprojnë hipotekat me takse në ambjenteve të përbashta, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, kompensimi, 1.200 pronarët që marrin 732 milion lek. Emrat, qeveria miraton listën e përfituesve nga fondi i Aluiznit. Tokat e zëna nga informalet, cilat janë familjet që përfitojnë në Tiranë, Vorë, Kamës, Elbasan, Shkodër dhe në fshatrat turistik në Bregdet. Xhafaj në Berlin me homologun Seehofer, Gjermania drit jeshile negociatave. Dy ministrat e brendshëm takim kok më kok. Sherrë në kuvend për integrimin. Basha, Bashkimi Evropian nuk i hap negociatat. Edhe Holanda thot jo. E plagosën me thik, babai, e fal djalin. 75 vjeçari në spital, nga fëmia që nuk pret, nusja po na mbronte. Durrës, Destan Eziri, u bë gol dhe hajriu nervozua dhe na goditi mua dhe gruan. Izet Axhia fiton në rigjykimin për vrasjen e Azem Ajdarit. Nuk kam faj, hapet çështja. Nga Vincent Triest botohet opinioni ditës me titull Dështimi shqiptar solli mos hapjen e negociatave. Nga Ilir Kalemaj, a mund të pres Shqipëria 600.000 refugjat? Pagesa e kontributeve, Instituti i Sigurimeve Shoqërore, thirrje për emigrantët, ja si të siguroheni për pensionin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vizat për çiftet, aplikimet për të fejuarit dhe të martuarit, dy kategorit. Dialogu Kosovë-Serbi, Vučić, jemi pro kompromisit, por jo presionit. Thaçi, koha për pakt historik. Korçë, vdekja e të riut në Qeli, akuza ndaj policëve, nuk i dhanë ndihmë, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, pa gjykatë kushtetuese nuk mund të ketë shtet. Diplomati Spartak Topollaj, Vetingun e drejtojnë ata njerëz që i shërbejnë qeverisë. Pengesat për hapjen e negociatave, përgjegjësia 5-vjeçare e qeverisë dhe lobinjet e dështuara nga mediokriteti dhe paaftësia diplomatike. Ministrat e lidhur me trafiqet, Strasburgu, dhe pse opozita ra në graskën e ambasadorëve guvernator. Shantazhi me lindjen, Bashkimi Evropian dhe ardhja epokale e Trump. Kompensimet për pronat, ja lista e re me 1.127 emra. Dje qeveria miratoj listën me subjektet që përfitojnë vlerën e shpërblimit për tokën e zënë nga ndërtimet informale, për qarqet e Tiranës, Elbasanit, Durrësit dhe Shkodrës. Një opinion nga Frank Shkreli mban titullin Përkeqësohen marrëdhëniet amerikano-turke. Nga Zef Preçi, kjo nuk është Evropa që duam. Pranimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, Holanda do të bllokojë hapjen e negociatave. Franca dhe Gjermania vendosin me 28 qershor. Italia, projekt për të sjellë të burgosurin shqiptar. Reforma zgjedhore,
Ambasadori ose BE-s dënon shitblerjen e votës. Kompromisi Partisë Socialiste e Partisë Demokratike për sistemin aktual zgjedhor. Arrihet pakti me Greqinë. Më 28 qershor takojnë Cipras dhe Rama. Mediat greke, ja përmbajtja e marveshjes përfundimtare. E djathta suedeze, pas Britanisë edhe në Suedi kërkohet referendum për daljen nga bashkimi Europian, duke shpresuar për një rezultat suikst. Lista e zezë tatimeve, për 5 muaj shtohen dhe 325 biznese, duke quar në 20.295 numrin e përgjithshëm. Përmbarimi sekuestron lejen koncesionare të Armos për shkak të borxheve ndaj Al Petrol. Rëfimi fundit i Marash Hayatit, dosje, për vjetori që zbuloi ferrin e familjes Shehu. Heshtja dhe mëria mes Enver Hoxhës dhe Mehmet Shehut udhëton drejt vdekjes. Agjenturat, vetvrasja dhe biseda me Ramizin. Shoqata Tomori, fushata zgjedhore në Tiranë, Vlorë, Lushnjë, Berat dhe kalendari në vazhdim. Mozaik dhe aktualitet, Alfons Gabili, zyra auditimit të qeverisë së Shtetet Bashkuara Amerikës, një model suksesi në fushën e auditimit. Presidenti Chiraku, Nicole dhe Franci rekord në Tarragona, trajneri Fici, përfaqësim dinjitoz i notit në lojrat mesdhetare. Arjeta Bedini, infrastruktura mësimore dhe motivimi nxënësve. Bursë doktoratur në Holland, afati fundit Peskorik 2018, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, Basha, pas 28 qershorit largojmë Edi Ramën. Franca dhe Holanda blokojnë çeljen e negociatave të Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Re të zeza mbi qeverinë shqiptare nga Bashkimi Evropian për negociatat. E vetëmja shpresë mbetet kancelarja gjermane Merkel, e cila mund të bindë vendet anëtare me kushtin që Shqipëria të kthehet në rezervat për refugjatët sirian dhe ata nga Afrika e Veriut. Presidenti Meta takon kryeministrin Orban, Hungaria mbështetje pa rezerva Shqipërisë për negociatat. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim akuza majorancës, akti pa precedent në kuvend. Takimi, ministri i Brendshëm i Gjermanisë, Driti jeshile për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Reagimi Petrit Vasili, Edi Rama shkatroi parlamentin. Gjyqi, rihapet dosja Hajdari, do dëshmojnë Berisha, Nano, Klosi, Gjinushi. Rusia 2018, Kroacia ëndrash ndaj Argentinës, Messi një fantazm. Francës i mjafton talenti Mbappe, kualifikohet në raundin tjetër. Ndeshjet e sotme, Brazil, Costa Rica, ora 14, Nigeri Island, ora 17, Serbi Zvicër, ora 20, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Shekulli, hajdutria e radhës, rilindja koncension 25 milion euro për karburantet. Kolaudimi pompave i hiqet metrologjisë dhe i jepet privatit. Fitimet kolosale për 20 vite, Fondi Monetar Ndërkombëtar kërkoj qeverisë të hiqte dorë. Tokat e zëna, 1200 pronarët që marrin kompensimin, emrat e rinj. Kampet e refugjatve, Rama, armik dhe tradhtar i Shqipërisë. Kryeministri Del Blof në debatin për pranimin e 600.000 refugjatve sirian, duke pranuar se Shqipëria është gati për strehimin e tyre. Intervista Andi Betja, refugjatët, qeveria po vepron si me armët kimike. Vazhdon protesta për teatrin, artistët, qeveria po tenton të blej heshtjen ton për teatrin. Romir Zala, 100.000 euro dhe një apartament që të mos flasim. Aktorët, nuk do të heqim dorë nga rezistenca, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, vrasja e Azemit, surpriza në proces, Izeta Xhia do të rigjykohet. Gjykata Tiranës vendosi dje të pranoj kërkesën e Izeta Xhis për rigjykim, duke bërë nul vendimin e mëparshëm që dënon të Axhin me 25 vjet burgim, për vrasjen e deputetit demokrat Azem Ajdari dhe truprojës të tij Besim Çerja. Duartrokitjet në salën e gjyqit dhe sulmi Axhis na ish kryeministit Sali Berisha. Avokati, janë 21 politikan që me rihapjen e procesit mund të thiren për të dëshmuar. Pra paskenat, mediat gjermane, Rama merë refugjatët dhe negociatat. Gjermania ikën nga lista e skeptikve, Deutsche Welle shkruan se Merkel do hap drit jeshile në këmbim të pranimit të refugjatve.
por rezistenca franceze vijon, ndërsa Holanda lajmëron se do bllokoj negociatat. Basha u vendos kundër, balla, Merkel do të thot po. Fleckenstein, sinjalet e qarta, Gjermania pro negociatave. Ngërshër cikli karikaturave nga Bujar Kapeziu, kusht e Europian, ftes 600.000 emigrant. Paneli Majko që thot, ftesën për në bashkimin e Europian nuk e duam me kusht. Shifra të frikshme, instat, janar, maj, 78 të vdekur në aksidente. Aksidentet rrugore vijojnë të jendër shkaktarët kryesor të vdekjeve në moshat e reja. Karaburuni, gjiri ku nisen trafikantët e hashashit, si u kapën 800 kg marijuanë. Ndarja e detit, shtypi grek, kocijas Bushati drejt mbylljes së marveshjes. Bushati, ne po diskutojmë dhe do të vazhdojmë të diskutojmë me mikun tim Nikos Kocijas për agjendën dypalshe. Si që dini, ne kemi bërë progres të elbësor në shumë qështje kohët e fundit. Editoriali ditës është shkruar nga Ervis Iliaze, mban titullin Sëmundje Shqiptare. Nga Enver Robelli botohet komenti Lavdi Sportit, nga Alfred Sako dhe Hysen Metko komenti si duhet veprojnë zyrat vendore të regjistrimit pasurive të paluajshme me taksën e kalimit në pronësi të ambienteve të përbashta. Gazetari Zërit Amerikës, Rëfimi, si bëra nën Terezën të fliste Shqip, e quanin bi Jugoslave. Në brëndësit gazetës MAPO, sot është suplementi MAPO Shëndeti, fletë reumatologu, si zbulohen sëmundjet që dëmtojnë shtyllën kurizore, gjunjët dhe supet. Te fëmijët, si parandalohen sëmundjet infektive, janë titujt e faqes së parë të gazetës MAPO. Gazeta Dita, 1 milion euro për të më vrarë. Tre zhvillimet e reja që do të risjell hapja e dosjes dhe ballafaqimi Haxhia Berisha. Rihapet dosja H. Rikthim të ngjarje 20 viteve më parë. Pranohet kërkesa e Izet Haxhis për rigjykimin e vrasjes së Azem Ajdarit. Cilët janë emrat e politikës që do të dëshmojnë dhe familjarët e Berishës që janë të implikuar? Çfarë pritet të ndryshojë në verdiktin e gjykatës? Nga Arben Duka vin vargjet, çudia në teatr, të vdekurit janë gjallë, të gjallët kanë vdekur. Një analizë nga Bedri Islami titullohet edhe pula qore e gjen një kokër, ose opozita e shastisur. Nga Enver Robelli, debati, 600.000 sirian dhe politikanët e Tiranës që bëjnë ekspertin. Matura 2018, dalin notat për testin e gjuhës dhe letërsisë. Si ti kontrolloni? Janë zbadur notat për e 37.000 maturantët, çfarë duhet bëjnë maturantët që nuk do të gjenë vetën e tyre në list. Nga Alfred Mojësiu, botohet artikulli Skënderbeu si një strategi madhushtarak i mesjetës. Nga Orhan Frashëri, fjalimi Ramize Gjebres në vdekjen e Ramiza Ranitasit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt Izet Haxhia akuzon drejt për drejt Metën dhe Berishën. Bandat e Skraparit dhe Tropojës kanë ndërhyrë në dosjen Hajdari, paguan 1 milion euro për të më vrarë. Hapet dosja e vrasjes së Azem Ajdarit. Gjykata pranon kërkesën e Izet Haxhis. Pritet të merren në pyetje 21 politikan. Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit Pasurive zbulon paratë e pista të politikanëve, deputetët dhe kryebashkiakët 80 milion euro pasuri të pajustifikuar. Zbardhet raporti. Rritet sërish numri debitorëve në tatime. Mbi 2250 biznese i shtohen listës së zezë. Rama injoron Metën. Arrihet dakordësia me Greqinë për kufirin detar. Në fund të muajit mbahet takimi me Cipras. Partia Demokratike luftë kundër negociatave. Takime të fsheta dhe mesazhe ndërkombëtarëve. Nis konspiracionin për vendimin e Shteteve të Bashkimit Evropian. Përçahet lëvizje socialiste për integrim. Naço, Aginasto, Bitri dhe Tavo dalin kundër kryemallit. Luan Rama kritika Partisë Demokratike për bllokimin e parlamentit. Ndizën debatet në Bashkimin Evropian për negociatat. Gjermania jep sinjale pozitive. Holanda rreshtohet kundër Shqipërisë. Klodian Hoxha, artistët janë shpërfillur nga institucionet, paguhen sa për parking dhe kafe. Një koment nga Ermira Vojka mban titullin Biodiversiteti dhe rëndësia e tij në jetën tonë. Nga Pali Nito, jo teatr për politik, por teatr për qytetarët shqiptar. Nga Bardhyl Beko, etrit e fesë u bashkuan për negociatat, po baballarët tanë politik. CIA, Shtetet Bashkuara të Amerikës të paqartë mbi qëllimet për Shqipërinë.
Italia, Jugoslavia dhe Greqia skeptike për operacionet, ja mendimet e Titos për largimin e Hoxhës, janë titujt e faqes së parë të gazetës sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt, kreu i Partisë Demokratike mburet në kuvend se nuk do hapen negociatat. Mediat austriake zbulojnë prapaskenat, Basha loboj në Europë kundër Shqipërisë. Knut Fleckenstein përgënjeshtron Bashën, Gjermania pro hapje së negociatave, ja e vërteta për 600.000 refugjatët. Nga Merobaze bëtojt artikuli Rihapja dosjes Hajdari, duhet të zbardh motivin e vrasjes. Nga Enver Robelli, 600.000 Sirian dhe një histeri shqiptare. Nga Iliri Zeiri, imami me 90 gra, matura dhe beteja për teatrin. Rihapet dosja Hajdari, trembet familia Berisha, duen të liroj Nizetin. Majlinda Bregu, Basha duket si folës i ardhur nga rruga, zoti e ruajt Partin Demokratike. Andi Bushati intervist me Romana Vlahutin, pse nuk flisni për oligarkët e medjave. Ambasadorja, kërkesa e televizioneve private për fonde nga shteti e pazakont. Ish ministri brendshëm i Berishës, urgjentisht Shqipëria t'i ofroi Bashkimit Evropian strehimin e refugjatëve, ja pse jam kundër Partisë Demokratike. Antena brenda familjes, paria e Tiranës kundërshton ardhjen e refugjatëve sirian, lista, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, Holanda i mbyll derën Ramës. Lajmi keq nga Holanda. Parlamenti i këtij vendi si përgjigje për qeverisjen skandaloze të Edi Ramës ka vendosur të bllokojë hapjen e negociatave me Shqipërinë. Ky është një lajm i trisht për të ardhmen e vendin, dhe fajtori vetëm i kësaj gjendje është kryeministri dhe kampion i korrupsionit Edi Rama. Basha, Ramës nuk i dimse në shqiptarët, do 600.000 sirian dhe heshtjen e Europës. Në pritje të sirianëve të Ramës, është një fotomontazh nga Avni Delvina në faqen e parë të gazetës 55. Ironia e hidhur e Berishës për Ruçin, të paktën ai u largua me helikopter, jo si ti me rroba grash. Arsyet, Bashkimi Evropian thotë jo hapjes së negociatave me Shqipërinë. Pazari, Edi Rama e shiti detin, firmën në një takim privat me Ciprasin. Lëvizja Socialiste për Integrim proteston, kooperative e Ramës, Ruçit dhe Ballës uzurpuan edhe fjalën e opozitës. Nga Kastrio Dervishi bëtojë dosja 1954, Enver Hoxha, Taho Seiko është qam, nuk duhet e mëruar. Në rubrikën Forum, nga Ylli Manjani bëtojë artikulli nuk është qështje humanitare, por poshtërsi politike. Nga Deutsche Welle, Erdogan ka rezik që t'i humbas gjedhjet më 24 qershorë. Harta politike e ndryshuar e Evropës janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Balkan, sigurimi vullnetar, Instituti Sigurimeve Shoqërore shpall amnisti, si të përfitoni pension më të lartë. Apel qytetarëve dhe emigrantëve, paguani kontributet, tarifa mujore dhe zbritje që do aplikohen. Kërkesat tip dhe dokumentet, kompensimi pronave të zëna nga ndërtimet, keveria miraton fondin 732 milion lek. Bono dhe obligacione, rriten interesat për të gjitha maturimet. Miratohet rruga e Arbrit, Zagoria park natyror. Ndryshojnë kriteret e financimit në fshatra, para dhe për ata që kanë 4 dhoma, por maksimumi financimit shkon në 10 milion lek. Vizë për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ambasada këshillet të rëndësishme për çiftet e martuara dhe të fejuarit. Media greke, Kocias dhe Bushati kyçin marrëveshjen përfundimtare, braktiset çështja çame. Merkel thot po, Holanda bllokon pranimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ministri jashtëm jep arsyet. Negociatat, Partia Socialiste, presim një po, por mund të ketë edhe një jo. Një opinion nga Ylli Manjani mbi titullin nuk është çështje humanitare, por poshtërsi politike. Nga Andisa Rasani, ide geniale Majko versus Rama, një histori personale me Nanon dhe Berlusconin. Nga Elvis Zaimi, deeuroizimi, faktorët dhe procedurat efektive. Klubi Ballkanit, nga Fadile Paja botohet artikulli Bon Bon dhe nëse zbon, zbon. Ylli Polovina, operacioni fshet anglo-amerikan Valuable dhe filmi sovjetës shqiptar Skënderbeu. 77 vjetori poetit të njohur, ADN-ja pandryshuar e Shefki Karadakut.
Këshilla mjekësore, diabeti, kur shfaqet pas shqetësime dhe është më pak i durueshëm te meshkujt, janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Standard në faqen e parë sjell titujt jo për negociatat. Gjermania vendos kushte, Franca hezitusja më e madhe. Parlamenti holandez voton kundër. Der Standard, Macron dëshiron që zgjerimi të mos diskutohet fare para 2019-s. Në Gjermani, CDU dhe CSU ka deputet që janë kundër. Fjale e fundit i takon Merkel që është në favor të hapjes së negociatave. Tiran-Budapest, presidenti Meta takon kryeministrin hungarez, Orban, mbështetje për integrimin në bashkimin Europian. Vendimi qeveris, lista me 1127 emrat e pronarve që kompensojnë financiarisht, preken nga ndërtimet informale. Shqipëri-Greqi, mediat greke, marveshja finale nuk përfshin çështjen çame. Kërkesa e Ballës, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për integrim letër të hapur. Majoranca nuk na mohon dot fjalën, seansa ishte nul. Seansa 150 minutëshe, blokim foltore, ndërprerje valësh, të qeshura, akuza dhe fyerje. Problemet e tenderit, kush mund të rregulloj më lëmshin e sektorit të naftës? Plagosja në Durrës, flet babai që u qëllua me thik nga djali. 25 vjeçari, nuk pranonin për nuse të fejuarën. Vendimi, nuk ndalet mania qeveritare lejeve për kullat. Këshilli Kombëtar i Territorit jep okej për 21 katshin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi, Rama gropos parlamentarizmit. Petrit Vasili, asgjësimi fjalës së opozitës, nuk do të tolerojmë kurse si. Letra e përbashkët e kryetarëve të grupeve parlamentare të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe Partisë Demokratike. Ngjarje pa precedent, ju më huaj drejta deputetëve të opozitës për të diskutuar, u dhunua fjala e lirë. Zëvendës kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim Luan Rama, parlamentarizmi i vrarë, demokraci e gjymtuar. Qeveria ka dështuar në luftën kundër krimit të organizuar dhe trafiqeve. Përfundimisht Bashkimi Evropian i thotë jo Ramës. Holanda, Franca dhe Gjermania nuk pranojnë hapjen e negociatave. Vizita zyrtare, presidenti pritet nga kryeministri hungarez, Meta Orban, forcim të mëtejshëm të miqësisë historike mes dy popujve tanë. Një koment nga Ylli Manjani me titullin nuk është çështje humanitare, por poshtërsi politike. Sërish në protest, minatorët paralajmërojnë me grevë urie për para kryeministrisë, duam statusin sot, jo mot. Në mëshirë të fatit, fermerët hedhin në rrugë domatet pa ushitur, mungon tregu dhe mbështetja nga qeveria. 78 persona, kryesisht të rinj, humbën jetën në aksidente rrugore. Nuk mbahet përgjegjësi, vetëm në janar dhe maj kjo shifër. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, Kroaci ëndrash, Mesit i duhet një mrekulli. Skuadra e Dalicit turpëron Argentinën 3-0 dhe tani ka fatet e grupit në dorë. Ozil dhe Gomez bëjnë sherre, Klose sponsorizon Rojsin. Aktor dhe të alkoholizuar, ja cili është ekipi me i mirë i botrorit. Kualifikohet Franca, Mbappe likuidon Perun. Brazili do kthesëm, Tite, Neymar egoist, por nuk ja them dot. Fantazma me dronë në Serbët, po luajmë me Shqiptarët. Strakosha një hap larg Liverpoolit, mediat angleze bëjnë fakt të kryer transferimin e portierit Kuqezi. Kuksi merë qyrbjen, Teuta fiton 100.000 euro, synoa dhe një maga. Ishtë sulmuesi Bozgo, Maribori në terë, jasja del Partizani. Skënderbeu, klubi premton titullin, Shehi ka plan të ri. Bardhe Blut, sfumohet dita, Tirana pret tre Kosovar. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë, ju ftoj në numrin tonë të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu diçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do të thojë regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.